Artur Korriku vetëm pak më parë, unë të doja që të kemi një komunikim tjetër me kolegun Elton Qyro në telefonit, cili ka zbarë gjithë skemën, çfarë ka ndodhur, si do të përdoreshin dhe këto armë, gjithashtu edhe çfarë ka ndodhur me infiltrimin e një agjenti të policisë. E kam Elton Qyro në telefon. Elton, përshëndes. Operacioni policor e zhvilluar në qytetin e Kuçovës, pavarësisht se hetimet i ka kryer policia Durrësit dhe prokuroria e këtij qyteti. Në pranga ka rënë ditën e djeshme Bajram Hoxha dhe Artur Polovina, të cilët kishin rënë kontakt me një person tjetër i cili ishte agent i policisë së shtetit dhe kishin rënë dakord që të kryenin një blerje kundrejt një shume për 1.000 eurove dhe përpasoj të dy personat arrestuar, Bajram Hoxha, por edhe Artur Polovina, do të jep një kundrejt sa shume financiare, një sasit konsiderushme municione që është gati tek 822 fishek, automatiku dhe mitrolozi, por dhe një automatik 12.7, por mitroloz 12.7 dhe një automatik Kalashnikov. Gjithçka ka qenë e mirë organizuar nga ana e policisë dhe prokurisë Durrësit, cilët i kanë pasur në vëzhgim për edhe në përgjim dy persona të arrestuar, dhe pikërisht ditën e djeshme, pra në datën 5 nëntor 2020, është kryer dhe arrestimi pikërisht në vendin se ku do të bëshë shkëmbimi i municioneve e armëve dhe me sasinë e parave. Faktikisht është zgjedhur një vend që njihet në zonën e Kuçovës si zona e zjarfikseve dhe pikërisht në këtë vend është kryer dhe arrestimi në momentin kur dy persona, por edhe agjenti i policisë ka kërkuar që të bëni shkëmbimin e parave dhe armëve. Të dy persona, si Bajram Hoxha dhe Artur Polovina, nuk kanë pranuar autorsinë e sasisë armëve, por edhe sasisë municionit, duke pretenduar se personi që ata kishin rënë në kontakt dhe që më pas dal që është oficer policie dhe një agent që ka krijuar të gjithë këtë operacion, ishte interesuar për të blerë ullinjë dhe në këto kushte ata gjithmonë kanë pretenduar se individi i kanë shërbyer duke i ofruar ullinjë që ata kishin mbledhur, por që në fakt ka rezultuar se në fakt ka rezultuar se ata i kanë dhënë sasinë e armëve, por edhe sasinë e municioneve që cilën policia e ka gjetur dhe sekuestruar pikërisht në momentin kur dhe ka arrestuar Bajram Hoxhën për edhe Artur Polovinën. E kuptoj. Ndërkohë, e dim se për çfarë do të përdoreshin ose kush është rrezikshmëria e këtyre personave, sepse folën fakt për skemën. Në por fakt, nuk dim detajet e tjera. Edhe Bajram Hoxha, por edhe Artur Polovinën rezultojnë të jetë dënuar për akuzën e falsifikimit të dokumentave, por nuk ka një hetim të thelluar deri në momente për të përcaktuar se ku do të përdoreshin këto armë. Vetë fakti që vetë blerësi ka qenë agjent policie, sigurisht që nuk do të përdoreshin gjukundi apo në ngjarje kriminale, pasi vetë policia ka qenë vetë ofruar për të blerë të sasi armësh, por e gjithë operacioni është kryer për të kryer nxjerrjen e këtyre armëve të cilat mbahen pa leje, qoftë nga Artur Polovina apo qoftë edhe nga Bajram Hoxha. Prandaj dhe akuzat e prokurorisë nuk janë për tregtim të armëve dhe municioneve, por janë për mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe të municioneve shpërthyese. Ka dhe një ngjarje tjetër, atentati në Tapiz, në fakt kanë kaluar 24 ora, 4 reja nga atentati ndaj Durim Bamit, Elton. Fakt është një ngjarje që ka ndodhur ditën e djeshme në orët e parë të mëngjesit, por që edhe pse kanë kaluar 24 orë nga kjo ngjarje shumë e rëndë, pasi një personazh shumë të njohur të botës së krimit, si Durim Bami, është bërë atentat ku makina e tij është qelluar me 5 plumba, deri në këtë moment nuk kemi dhe çuditërisht nuk kemi as edhe një person qoftë ndaluar apo të identifikuar nga autorët e këtij sulmi me armë, por qoftë edhe nga personat që kanë qenë objekti i atentatit, siç është Durim Bami. Durim Bami prej 24 orësh nuk gjenden nga policia e Krujës dhe seksioni i postës policore të Fush Krujës, pasi nuk ka asnjë të dhënë, dyshohet se ai është kundërpërgjigjur me një armë pistolet dhe frika apo pasja e problemeve se mos
policia do të ngrejë akuzë për armbatje pa leje ndaj tij. Sigurisht që ka bërë që ai të largohet nga vendngjarja dhe të mos dihet adresa se ku ai fshihet dhe deri në të momente çështja ka ndenur disi si pezull për sa i përket veprimeve hetimore, pasi është dhe një detaj shumë interesant që ka vështirësuar dhe hetimet, pasi vetë automjeti që cilët kanë përdorë autorët e këtij krimi, një automjet tip Golf 5A, nuk e ka ditur deri në të momentet të identifikohet origjina e mjetit, se kush e ka përdorë më përpara të automjet, apo në cilin emër të personit është regjistruar këtë automjet, pasi jo vetëm që nuk janë gjetur targat e mjetit, në vendngjarje ku ai është konstatuar e djegur në zonën e Valiesit, por edhe numri i shasisë të automjeti është dëmtuar ende dhe në këto kushte është bërë i pamundur që të provat e kuptojnë numri, po qoftë edhe pronësia e këtij mjeti. Provat ose shpresa është zbardhë kjo ngjarje vetëm nëpërmjet kushuririt, pra i cili është në gjendje të mirë, të stabilizuar pra fatmirësisht, por dhe të paktën nga dje, nuk e di nëse kanë ndryshuar diçka në dëshminë e tij, nëse ndihmon ose jo për zbardhjen e ngjarjes, dhe për sa i përket gjojave që janë gjetur. Tham një ditë më parë që bëhet fjalë edhe për armë automatik që janë bërë nga tentatorët, por dhe një pistoletë e cila është përdorur pikërisht nga ndoshta Kodra apo edhe Durimbamin, e nuk dim ta themi. Sigurisht që janë gjetur dy lloje gjoja dhe absolutisht krijohet bindja se janë përdorur dy lloje armësh, një armë automatike por edhe një armë zjarri pistolet. Nuk përcaktohet fakte të pistolet kush mund ta ketë përdorur, mund ta ketë përdorur Durimbami apo personi tjetër që është plagosur let kushëriri ti Ervin Kodra, por që në deklarimet e vetë Ervin Kodra si ka dhe në polici dhe në prokurorinë e Kruzit ka pohuar se ata nuk kanë qenë të pajisur me armë zjarri, dhe që nuk ka arritur që të identifikoj personat që kanë marrë pjesë në këta atentat. A i ka treguar se kanë qenë në zonën e Kamzë, në pas kanë udhëtuar me automjet jo të blinduar në drejtim të zonës Fushkruz, ku pikërisht në sapo kanë kaluar urën e Tapizës, kanë rënë në prit pasi një automjet tip Golf 5 i parkuar buzrrugës ka është qelluar pikërisht nga ky automjet dhe për shkak të errësirës, por edhe për shkak të mosvëmendjes së tyre nuk kanë arritur që të shikojnë detaje identifikuese qoftë të mirit, po qoftë edhe të personave që i kanë qelluar me armë zjarri. Kam përgjithsa sollen në vëmendje për të dyja ngjarjet.